Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot, duke qenë se moti është ftohur shumë, këtu në Suedi ka edhe shumë borë, vendosa të sjell një supë të ngrohtë shtëpie me kos dhe qofte. Tani në këtë periudhë, suprat shijojnë shumë dhe janë pjesë e pandare e tryezave tona. Edhe familja mblidhet pas tryezës, edhe fëmijët i shijojnë shumë. Le të nisim me përgatitjen e recetës. Unë për këtë supë kam përdorur qofte me mish pule, por sigurisht mund të përdorni mish të grirë tjetër nëse dëshironi. Për të formuar qoftet, thjesht do përzjeni mishin e grirë të pulës me erëzat që doni. Unë i kam shtuar krip, piper të kuq, piper të zi ose të bardh dhe rigon. Kështu do veproni dhe nëse keni mish të grirë të një lloji tjetër, procesi është njësoj, vetëm se ndryshon lloji mishit. Pasi i përzjeni mirë mishin me erëzat, tani nga mishi që kemi do formojmë qofte të vogla. Madhësinë e qofteve e vendosni vetë, por unë mendoj që të vogla është më mirë, pasi mbushet luga më mirë. Pasi i formojmë qoftet, i hedhim në një tigan me pak vaj ulliri dhe i lëm të skuqen mirë nga të gjitha anët. Pasi qoftet skuqen mirë, do i heqim nga zjarri. Tani në një tjetër tenxhere do hedhim vaj ulliri dhe aty do shtojmë një qep të gririmët dhe 2 thelpinj hudhre të grirë. I lëm në zjarr mesatar derisa qepa dhe hudhrat të zbuten mirë. Edhe më pas do shtojmë gjithashtu në tenxhere edhe një tufë majdanos të grirë. Po të doni mund mos i shtoni fare majdanos. I lëm që të skuqen mirë së bashku në zjarr mesatar edhe më pas në tenxhere do shtojmë ujë. Ujë shtoni derisa e shikoni ju të arsyeshme. Unë gjithashtu preferoj që kësaj supe t'i shtoj edhe një bulion me erëza pule, por ju si të dëshironi. Nëse nuk keni, mund mos ja shtoni fare, por bulioni me erëza pule i jep një shije shumë të mirë kësaj supe. E lëm të tretet mirë bulioni dhe tani do e lëm për rreth 15 minuta që lëngu të marrë val. Ndërkohë që lëngu merr val, në një tas do shtojmë 5 lugë gjelle me kos, mund të përdorni kos të trash ose edhe lloj tjetër kosi. Gjithashtu do shtojmë edhe një kokër veze, 2 lugë gjelle me miell, por mos i mbushni lugët me maj, si dhe në fund shtojmë lëng limoni. I trazojmë mirë së bashku dhe më pas në tasin ku kemi kosin, do shtojmë disa lugë nga lëngu që zihen në zjarr. Këtë e bëjmë në mënyrë që të mos të pritet kosi kur e hedhim direkt në lëngun e nxehtë. Prandaj në fillim hedhim pak nga lëngu i nxehtë në tasin me kos dhe i trazojmë bashkë dhe më pas të gjithë masën e kosit e hedhim në tenxhere. E trazojmë mirë dhe e lëm më pas në zjarr të ulët edhe për 5 minuta të tjera supën. Më pas supës do i shtojmë edhe qoftet që bëm që në fillim dhe do i lëm supën në zjarr të ulët edhe për 5 ose 6 minuta të tjera. Mos e lini në zjarr të lartë ose zjarr mesatar, pasi ju pritet supa. Tani supën e keni gati për ta shërbyer. Sipër e shërbeni ose siç është, ose me pak gjalp të skuqur, por kjo supë del shumë e mirë, saqë nuk ka nevojë për asgjë tjetër. Është një supë shumë e shijshme dhe siç e pat edhe vetë, me shumë pak perberes. Perberes që të gjithë i kemi në shtëpi, me të cilët mund të shijoni supën më të mirë. Nëse e provoni, do isha e lumtur të shikoja komentet tuaja. Gjithashtu do më lumturonte shumë nëse i jepni një like kësaj recete apo e shpërndani atë me miqtë e familjarët tuaj në rrjetet sociale. Mos harroni të abononi në kanalin tim, pasi tani kemi nisur me recetat për festat e fundvitit dhe shumë receta janë gati, prandaj mos harroni që sa po të bëni pjesë e kanalit tim, të shtypni atë zilen e vogël anash kanalit në mënyrë që të njoftoheni se herë në kanal postohen recetat e reja. Mua mund të më ndiqni gjithashtu dhe në Instagram, duke më kërkuar me të njëjtin emër si në YouTube, Rajana Kitchen. Unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët dhe në videon e sotshme. Ju uroj të gjithëve ditë sa më të bukura pranë familjarëve tuaj. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.